Dym dhjetë javë pra tre muaj qëndres do t'inaugurohen dhe përmbyllen sot, sepse nesër kjo qëndres do t'inaugurohen Republikën e Re. Lulzim Basha ka shfrytzuar këtë komunikim me mbështetësit e tij për të ftuar të gjithë shqiptarët të marrin pjesë në protestën e së shtunës, duke shpjeguar një herësh edhe vizionin e tij për Republikën e Re. Pensionistët shqiptar bashkohen për Republikën e Re nesër në këtë shesh, dhe Republika e Re brenda 4 viteve do të mundësoj që pensioni minimal të jetë jo më pak se 250.000 lekë në muaj. Ndërsa ka listuar premtimet e Republikës së Re, Basha ka deklaruar se protesta është ngjarja më e rëndësishme. Asgjë më e rëndësishme nuk do të ndodhë këto 24 orë. Asnjë investim më të madh nuk ka bërë secili prej jush që vjen nesër për veten e tij, për veten e saj dhe për fëmijët tuaj. Basha ka folur vetëm për protestën e ka shmangur çdo koment për deklaratën e komisionerit për zgjerimin Johannes Hahn. Mirë se të vini të gjithë, edhe media.